Haradinaj, unë edhe për ne s'besoj që ti merr vesh as në gaz, as në ekonomi. E po atëherë, pse po merr guximin me dol këtu me bo pyetje se s'pi kupton as përgjigjet? Do të thotë, për dijen tjetër unë p'ja vlo qytetarëve. Veç dej këtu di me ju kallëzu që gjithçka është manipulim e kurrgjë nuk ka lidhje me Amerikën. Faleminderit. Se kom ditë që keni shumë që si të meshëm në VV, ja u zbulova edhe një. Po sa ti mis gjyshja e akademik Bahtiri, e pashki edhe qëta, edhe ky ku ka një farë mos vetë. Edhe për besë atër pe kuptoj pse është edhe rezultatin në Prizren ky që është. Se nëse niveli... Koleg, jeni të gjithë këtu, zoti Haradinaj. Nëse niveli këti ju përfaqëson në Prizren, ku për ne? E për ju në pas shumë këti. S'kom ti që kam i këthy asë një përgjigje, se ti thomë drejtë niveli ti s'meriton kugjo, faleminderit. Faleminderit, kryetor. Zoti Haradinaj, me pas dol dikush tjetër, amo ti po del po më lesën mu për të meqëm. Unë në krahasim me ty njëherë e kom kry fakultetin, tani më kom hi në politikë. Ti ke hi në politikë, tani e ke marrë vesh që du të mi kry shkollat. Do më thonë projektet, edhe njëherë, 200 milion të Amerikës, halo kanë marrë në Kosovë, 54 milion Bechtel-Enkës, kur s'kena më mujtë me këthy. Por ketë më nështë më në kallëzu, veç për mençuri ju. Faleminderit.